Ju sillim edhe sot një story nga edicioni i 6 i eventit feminist Tregime Pjeshkash. Tregime Pjeshkash është një nat gala ku 6 gra tregojnë historitë nga jeta e tyre profesionale ose private në një temë të caktuar. E qëllimi është që përmes kësaj ngjarje të thyen bariera dhe stereotipet për grat në shoqërinë tonë, duke krijuar hapësirë që ato të kenë mundësinë të tregojnë përvojat e tyre. Në edicionin e 6 tema ishte politikisht jo korrekt. Ideja ishte që grat që janë aktive në jetën publike e që kanë eksperiencë pune në institucione shtetërore, institucione vendimarrëse, organizata jo qeveritare ose edhe media të tregojnë një histori të vërtetë nga jeta e tyre profesionale dhe private, kur ato janë gjykuar vetëm për shkak të gjinisë. Njëra prej panelisteve ishte Lule Zhuta Hoxha, ginekologe, e cila foli rreth temës duke treguar tregime personale si dhe nga profesioni i saj. Tema për të cilën sot e kishëm zgjedhur panelistët çfarë unë të diskutoj me ju bashkë, si nga përvojat e mija personale, si nga përvojat e kolegëve të cilët i kam dëgjuar me vite, dhe si nga hallet me të cilët ne për çdo ditë po përballemi me punën që bëjmë, pa ndoshta edhe çdo njëna nga ne, si gra. Konkretisht, do të flasim për abortin. Unë do të flas për abortin. Dhe atë në veçanti abortin selektiv gjinor. Me pika të shkurta, ta ndaj apo ta kategorizoj që do të thot abortin. Veç fjale abort është do të thot ndërprerje e shfaqsanis. Ndërsa, vet aborti si ndërprerje shfaqsanis kategorizohet apo më mirë thënë grupohet si në dy grupe të mëdha, si abort artificial dhe abort spontan. Te aborti spontan është ndërprerje shfaqsanis në mënyrë natyrore, ku gratë apo femra nuk mbaren nga ajo, nga dora e saj, ku është natyrë, që përfundon si shkaki ndonjë gjakderdhje ose mos zhvillimit të frytit në javët e duhura. Sa i përket abortit artificial, për të cilën sot ma tepër të kishim përqendruar, ndahet po ashtu në disa grupe. Aborti artificial do të thotë ndërprerje shfaqsanis me dëshirën e çiftit apo vetë gruas, vetë femrës, dhe në punën e apo ndimesën mjekësore, ose në ndimesë të ndonjë personi i cili i del zot punës dhe ajo quhet si abort kriminal. Jo person jo mjekësore, ka fjale. Gjatë punës që kemi po, me shumë dhimbshuri i shohim gratë që vinë për të kryer një akt të tillë. Ftyrat e tyre s'mund t'i harojmë. Por, ma e randa është ajo që vendoset të një akt i tillë dhe drejtohet në dyrë, duke qënë e detyruar. Në Republikën e Maqedonisë së Veriut, kemi ne punojmë me protokollet punës dhe standarde deri në cilën javë hyn aborti i lejuar dhe mbas cilës javë është i palejuar. Që do të thotë, nga ngjizja deri në javën e 9 dhe më zvoni 10, është abort artificial i lejuar, ligjërisht i lejuar. Mbas javës 10 deri në javën e 16, regular, mendoj në mënyrë ligjore, duket çifti të jep një lutje për arsye ku do të zhvillon arsyet pse dhe komisioni i caktuar prej 3 anëtarëve të vendos apo të jap leje e ndërprerjes së shfaqsanis. Kto janë rregullat tek ne. Tani pak më e dhimbshme është kjo pjesa tjetër për cilën sot do të flasim, që do të qëndrohemi, është aborti selektiv gjinor. Kjo si term edhe si shfaqje në botë
ka filluar të haset dhe të vejet në dyshim që po bëhet një padrejti gjinore që nga vitet e 80-ta. Dhe sidomos duke par statistikat që numri i foshnjeve po lindin më tepër djem në botë, në sidomos në disa vende, më tepër se sa vajza, fillojnë kërkimet dhe analizat dhe studimet dhe statistikat, ku në vitet 90-ta vihet në pak se sidomos disa vende të caktuara të botës, siç janë është India, sidomos si qytet Nepal, pastaj mbas Indis është Bangladeshi, është Kina, është Tajlandi, dhe më tutje nuk ishin të pafajshme në këtë drejtim edhe shtetet e zhvilluara, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sidomos Evropa ku ne po jetojmë. Çështje më madhore dhe e zëshme në këtë drejtim u ngrit në nivel botëror, u ngrit në vitin 2000. Ne si shqiptar, po ashtu, duke u nisur nga mentalitetit të cilën e kemi, që jetojmë në një mentalitet patriarkal, dhe ku të lindish djalë është një punë e madhe, po ashtu e keq përdorëm këtë marifet që popujt tjerë kishin bërë. Në Maqedoni, fatkeqësisht, kërkime apo statistikat e qena dhe relevante shtetërore për një gjë të tillë nuk ka. Dhe unë u konsultova, të them më tepër, me shtetet për rreth, që njëkohësisht jemi një kom, shtetin shqiptar dhe me Republikën e Kosovës. Të dhënat e tyre statistikore tregoshin që rritja e numrit të abortëve selektive gjinore prej 2019-s dhe deri tani ishte në numër 115 meshkull në 100 vajzë, që dhe të thotë 13 vajza kam përfunduar me abortë, fatë jo të mirë. Dhe ishte trishtuese numri që 33.000 vajza ishin të dështuara nga vetëtora e prindit. Pse kjo na trishton ka shumë? Abortet ndodhin në gjithë botën dhe ndodhin për x arsye, qofshin sociale, qofshin materiale sidomos, pa qofte dhe planifikimi familjes që ne një këtë gjithkose e klasim se në favor të mjeteve kontraceptive, është puna jonë të promovojmë mjetet kontraceptive jo abortin, i cili e dim dhe kemi folë pa mas, vitet e tëra, në të gjitha mundësit këshillore, apo spitale, kur gratë vinë tek ne, ose medjet kanë bërë punën e tyre, shoqatat jo qeveritare po ashtu, se është një zgjedhje shumë e keqe e rrugës për një planifikim familjar. Pse? Sepse ka rreziqet e veta. Mirë po kjo, në drejtim të cilësis të zgjedhjes gjinore, është e dhikshme, sidomos për të vdesish një foshnje, vetëm se është vajzë. Motivet shumëta, nga më të shpeshtat, ato të cilat i dim ne të gjitha, se po përballemi orë qast me ato. Është djalja që trashëgon emrin e familjes, bijemrin, fisit, është djalja që bart trashëgimin, shtëpin, nderon shtëpin, ndërsa është vajza ajo që rritët dhe shkon. Është djalja që shton pasurit, ndërsa vajza ndanë, ose te, shton një shtëpi tjetër. Dhe x arsye të cilat, për një shekull 21, dhe për
do gratë që si pretendojmë ne kemi, është shumë erant dhe e palogjish. Të flasë një rast nga puna ime, kur unë kam qenë në klinik, shtetërore, gjatë në vite 3 të specializimit, ku me shumë dashamirësi e ndihmova një zonë që kishte ardhë për një analizë të gjinis. Por, nuk është e vetmja kjo, po pse mund këtë e ndava. Sepse ajo më arsyetoj, mu arsyetua në fakt, se shkaku i moshës, që është mbi 34 vjeçare, 35, do të thot, i din të ligje të regullat, unë dua të bëjmë, më tha, analizë prenatale, genetike, mos ndoshta shkaku i moshës të lindi ndo një fëmijë me Down sindrom. Dhe aty, normal, u angazhova dhe me gjithë dashamirësinë time, e ndihmova që sa më shpejt të kryj punë, se nuk ishte nga shkupi, dhe mos të humbe ditë të para e cë shkollë. Dhe në fund, analiza gjenetike duheshte të pritet 3 javë, ku do të kalon të ajo faza e lejushme për të kryj abortin, do të kalon të java 11-12, edhe aty e ndihmova që të miret materiali saj të punohet më shpejt, që të ketë rezultat në renda një jave, maksimum 10 ditë, dhe në fund doli rezultoj rezultati që është vajzë. Dhe ajo me njerë, po të njëtën ditë, bërja abort. Unë ndjeva shumë keqë se isha pjesë e një manipulimi. Në fakt, zonja ma manipulojë të fjallë. Ndërsa, unë ndjeva edhe më keqë se e ndihmova për të kryjë një gjithë të ti. Ne gjatë punës tonë, shumë qka mund të mos dimë dhe jemi të detyruar të bëjmë, të ndihmojmë atë që ka ardhë të tërkase të kërkon dimë, dhe të mundohemi me sa më pak pasoja që mund t'i lenë vetë intervenca. Dhe ne përfundojmë të lumtur kuraj si mjek flasë, kur teknikisht, kur pacientja deli nga spitali në gjendje normale, pa ndonjë pasoj nga puna që ne kemi bërë. Mirë po, harrojmë atë pjesën tjetër, që jo vetëm ne si mjek, po edhe vetë institucionet, e harrojmë atë pjesën tjetër, aspektin psiqik, sa të rëndë mund të ketë ajo gru, apo ajo femër, kur del nga institucioni, dhe sa qarë zbrastie shpirtërore mund të ketë. Përsëri po e cekë, pavarësisht të rethanët të cilët e kanë shtyrë, apo e kanë detyru të vjenë dhe rrëtë. Në Evropë, spitalet kanë të punësuar psikologë, sociologë, që miren me njëherë me rastet të tila, sepse këto e tim të gjithë që këto janë pasoja psiqike. Nuk është puna vetëm se të ndërtvesish një jetë, po është puna se qka në tutje. Dhe ajo person, ajo grua, ajo femër, kur do të shkonë në shtëpi, si do të ndihet? Dhe si do tjetë ajo e aftë dhe e gatshme të vazhdo një jetër me këtë pak kushmiret? Se si mund të shëndrojtë në një mostrum psikologjik ndaj fëmijëve të tjerë të cilët i kanë shtëpi, që mund t'i kejtë pashtu vajzat, dhe ato pastaj me një nënë të tjilë, me frustrime të plota, të shumëta, si do të bëjmë në nëtë vira në tukje. Ku e kisha krejt pointën e gjithë kësa? Nuk fillon asgjë me një akt, por aty fillon e keqja.
dhe keqja pastaj fund s'ka. Fatkeqësia e këtij lloj aborti është edhe ke statistikat të cilat edhe në Shqipëri dhe Kosovë, ato të cilat i hasa të regjistruara, edhe ato nuk janë të mjaftushme ose relevante. Pse? Sepse këto aborte bëhen edhe në për klinika private, dhe në për, po ashtu dhe në për ambulanta private, ato nuk janë të regjistruara. Në vetë historinë e pranimit, Maqedonia si ligje ka, është ndaluar ndërprerja selektive gjinore. Dhe asnjë nuk vjen, asnjë grua nuk vjen aty të thotë shka kur vajzë, pse është vajzë, nuk ta kërkoj. Po jep arsye X të tjera për të mshef arsyen kryesore. Dhe këtu ne nuk kemi po ashtu statistika të qenë. Këtë numër 33.000 që unë e hasa mund t'jetë dy fishi. Shumë dhimbshëm. Dhe ku na çon gjithë kjo? Detyra ime, ndoshta më e madhe do të kishte qenë jo se të mësoj dikënd, po të them atë çka unë mendoj. Nuk fillon, duhet t'i bëjmë mjaft. Çdo gjë fillon nga ne gratë. Nuk fillon të merri edhe e keqja jonë prej burrave. Nga vetë ne. Nuk shkon as një mashkull të bëj abort, sepse ajo nuk mbetet shkatzan. Shkon gruaja. A për të thënë jo, ka shumë mënyra. Vetëm duhet të zgjedh një, të thotë jo. Mandej, kur do të fillojmë ne të mësohemi? Se nuk fillon gjinia me organin gjinitar. Ku të dim ne nesër qarë do të përcakton, qarë do të dot ai fmi të jetë? Duhet në njërë ta mendojnë të qënë? Zgjedhja e përcaktimit seksual është shumë personal. Unë si nam, do të gëzohem se kam një djarë, po ku të di unë nesër pas 20 vjetë apo 18 qka i thot mendja ti, apo si don ajtë ndjetë, apo si ndjetë më smiri. Mendoj që është një qështë që duhet menduar. E dyta, cili organ në trupin e njeriu të ka forcën më të madhe se truri, që nga organi gjinitar? Asë njëri. Cili djarë, apo mashkull, do të kishte mund të ketë fëmijë pa një mitër? Asnjëherë.